Jemi rikthyer në studio në pjesën e fundit të emisionit për ditën e sotme, do të diskutojmë për situatën politike. Me mua është bashkuar Petrit Vasili, ish kreu i grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim, ish deputet, ish kryetar i kësaj force politike. Jeni të gjitha me ish, zoti Vasili. Po të mos kishte ish, nuk do kishim CV. CV-ja do ishte me një rresht. Tu e qenë ishe, si ja bëhet me gjatë. Keni përfunduar protestën në datën 16, një protest masive në fakt nga ana e opozitës. Si do të vijojë më pas aksioni juaj? Tani ju të gjithë jeni ndërgjegjësuar që ka nisur një proces pakthim, një proces i cili ka ndërgjegjësuar qartazi, jo vetëm të gjithë shqiptarët, të cilët sigurisht jo thjesht shkon minjoja për ta, po është një për mua një moment reflektimi dhe gjithë duhet ndihemi mirë që ndërgjegjësia shoqërore shqiptare është rizgjuar. Ka parë problemet në sy, ka kuptuar që me këtë lloj qeverisje të kriminalizuar në rrëjt e saj dhe të korruptuar pa shërim, nuk ka të ardhme për asnjë nga shqiptarët. Dhe në tërë këto proteste që janë gjithmonë më masive, dhe përse edhe kanë dimensionin e tyre janë të pa shëmbullta, pasi jo rastësisht kemi theksuar për që shumë objektiv, që kudo që të ndodhnin me këto dimensione, do ishin një tronditje mëdha për shoqëritë, sigurisht shoqëritë që janë edhe shoqëritë të që ja reflektojnë që e duan vendin e tyre, po për dimensionin që ka Shqipëria janë vërtet protesta, vërtet tronditëse. Dhe, së dyti, do thoshe një elementet thelbësor është që sot edhe gjithë opinionin ndërkombëtar është absolutisht në alert, pra në një vëzhgim shumë të vëmendshëm dhe si asnjëherë tjetër, në shkallën e reflektimit në media botërore, për shkak se shqetësimi është madhor, është i tillë sa që nuk besoj dhe nuk ka pasur kur në historinë e Shqipërisë një vëmendje dhe një reflektim të medias botërore, ju keni parë amerikane, deri dhe televizionin shtetëror kinez, Al Jazeera, ZDF-ja, po si pa tjetë, gjithë media botërore dhe më e vëndëve më të mëdha të botës, ka në plan të parë Shqipëri. Duke menduar sa e madhe Shqipëria, pra si dimensione, si popullësi, qenia në të gjithë vëmendje botërore do thotë që Shqipëria demonstron një nga problematikat më kritike, e cila nuk duhet përsëritet. Është një shembull i cili duhet zgjidhet dhe duhet dhënë fund, sepse një vatër ku kriminalizimi i qeverisjes udhëheq vendin është e patolerueshme për gjithë edhe botën demokratike, por për Shqipërinë jo dhe jo, sepse shqiptarët të tërë këtë dëm të saj të kriminalizimi e pësën shqiptarët, të cilët ata mira që janë atje, ju e kuptoni fare mirë. Unë jam njëri politikës dhe kuptoj, ju jeni gazetari një me ftohtë, kuptoni dhe më mirë, nuk janë mira antar partish të partive të caktuara të opozitës. Ishte i shkëpshëm interesant, ose gjithë janë militantë, atëherë qeveria ka arsye të shqetësohet. Jo, problemi që ndron këtu. Është shumë interesant. Metafora që ndron, por unë më mirë duhet që të jem shumë i qartë me teleshikuesin tuaj. Pra, janë shumë mirë dhe është nder i madh për gjithë ata militantë që ndodhen atje. Mi bëjnë shërbim vendit, por është nder akoma dhe më i madh për ata mira qytetarë që nuk janë antar të asnjë partie, të cilët një shqetësim shumë i thellë, familjar, privat dhe shoqëror i ka bërë të jenë atje. Edhe të durojnë të gjitha llojet edhe të përplasjeve dhe të ndeshjeve që të dëgjojmë. Zoti Vasili, më pëlqeu që përmendët media ndërkombëtare dhe që ka një ndërgjegjësim nga ndërkombëtarët. Në fakt, kur ju dorëzuat mandatet, pati në lison një qëndrim nga ndërkombëtarët ku e kritikuan si sjellje. Pra, shkundi jo nga media. Jo nga media ndërkombëtare, jo nga ambasadorët në Shqipëri. Jemi kritikat kanë ardhur nga ajo që quhet burokracia diplomatike, e cila për fat keq në shumë raste jeton me disa ritme teorike dhe nuk jeton me ritme praktike, e cila neglizhon informacionet tronditëse që kanë tavolinat e saj, për cilat nuk e di arsyet, dhe nuk jam këtu për të vënë këto arsye, sepse do ishte një përgjegjësi e rëndë pasaj të merrja dhe arsyet për sipër, nuk e di për çfarë arsye mbyllin syt, nuk e di për çfarë arsye nuk shqetësohen, sepse do të thonë që në Shqipëri brenda një dite 30 milion euro i kaloi në xhepat e një recepcionisti, kuptohet që është një korrupsion i papar. Që një rrugë atje bëhet me oferta me 0 lek nga tjetra. E treta, dosja e krimit elektoral rri bllokohet 2 vite, ndërkohë kemi bërë një bujordi të madhe, kjo qeveri ka thënë drejtësi e re, keni dëgjuar të gjithë, që çdo gjë do funksiononte, nuk kishte më të pabarabartë gjatë ditës. Dosja e qytetarit keni parë plot atje, Ivan Izun protestuesit atje.
Me vrap, jo rrëmbyen në Iran në mënyrë anonime. E vutur atje. Godinë janë deputetët thoshin dikush i Iran nga këta tanët, derisa në fund bëri shumë mirë Partia Demokratike i nxori dhe emrin. Aty rrugaçëve që qëllojnë në atë mënyrë, ndërkohë që recepcionisti që merr 30 milionë euro ikën, ata vajnë ju zhdakut me shok që janë për dosje, cilat janë pronë juaja e publikut të gjithëve tani më nuk i prek njerëj. Dhe për këto gjëra, këto fakte, këto i di bota mbarë, sepse që bllokohen dosjet e krimit elektoral, e thonë zëri i Amerikës dhe nuk e thonë diplomatët në Tiranë. Po, ka pasur reagime nga diplomatët në Tiranë pas protestave masive nga anë opozitës? Mua, po të them përsëri, edhe besoj që këtu mirë kuptohemi, pasi ju jeni një milituese e medias. Vit parë, kur gigantët e medias botërore, në mënyrë të vazhdueshme, janë këtu, raportojnë në mënyrë përditshme, të holësishme dhe shumë e shumë edhe pamjet televizive. Ne po i marrim fal tyre, nuk po i marrim dot as fal televizionit shqiptare. Pra ato media të cilat kanë udhëhequr mendimin botëror, ju e dini shumë mirë që një artikull në ato media, një tezë, një reportazh i tyre drejton botën. Kjo vëmendje botërore e këtij pushteti të vërtet katur më duhet mua, pushteti burokratëve nuk më duhet. Më duhet të shmendon populli dhe të reflekton ky pushteti kap i vërtet i katërt i pakapur i atyre medjave. Pasi Shqipëria, për fat keq ka hallë të mëdha, ju lexuat raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit që supresioni i qeverisë, privacionet ekonomike, shantazhi jashtëzakonshëm, kontrollet e padrejta, të paligjshme, të pabesa e kanë bërë median shqiptare të përballet me një në mjaft raste se për fat keq me një kapje të madhe. Dhe mua tashmë, si çdo opozitar tjetër, më intereson vetëm që kemi të gjithë botën më të qytetruar, më të vëmendshme, më kritike e kemi me vetë. Mirë, po zgjidhjet duhet i gjejmë brenda Shqipërisë. Prisni një reagim nga anë. Tu bëj një korrigjim tjetër. Ka ardhur gjithë kjo vëmendje kaq e madhe thash pa botërore për këtë Shqipërinë e vogël, pikërisht për shkak të këtij reagimi shumë të madh mbar popullor, të udhëhequr nga opozita shqiptare. Absolutisht. Po, në zgjedhjet e ardhshme, në zgjedhjet e 30 qershorit, dekretuara nga presidenti i Republikës, do duhet që të shkoni përballë një alternative që është majoranca. Deri tani sy duket qëndrimi i majorancës, sepse si kundër përgjigje protestës masive të 16 marsit, kishim di organizimet e ditës së verës ku përvajsues majorancës kanë bërë edhe ironi duke treguar dy modele ndryshe të Shqipërisë, një Shqipëri që gëzon, feston në mënyrë qytetare siç është majoranca edhe një opozitë me dhunë. Jo, unë do ta mbyll këtë gjë shumë thjesht. E para punës me këta budallëj dhe këta hajdut që qeverisin Tiranën, kam neveri të bëj komente për ta, që ditë që kanë hequr, i thon ditës verës që ti sjen 14, po ti je 17. Dhe i bie që të na çojnë një buletin 31 dhjetor, thotë do bieri borë, thotë për vitin e ri, dhe ne do ta bëjmë vitin e ri në prill, do thonë, se atëherë kemi një hall se kemi një zgjedhje pal përpara. Këta janë çarlatan, këta janë turpi këtij vendi. Edhe ne prandaj duhet ndahemi që mënyrë njëherë për gjithmonë bashkëmitat ikë ky model i fllihur dhe kur të vi atje të vi kushdo që të qeverisë, të ketë kokën ulur, të ketë modestinë dhe të ketë gjithmonë pak kënaqësinë e madhe me veten e tij që ç'nevojat nda ka vendi dhe sa pak po bëjmë. Për këtë lloj një drejtuesi shtetëror ka nevojë Shqipëria. Unë jam në atë vit parë, nuk jam aty për të bërë karrierë politike. Absolutisht. Nuk kam në merak me karrierë politike. Kam një moshë të tillë që më jep mundësinë të reflektoj gjatë për çka më parë në Shqipëria dhe më rezulton tash unë jam tek 60-tat dhe sigurisht kam gjithë mundësinë të bëj një analizë politike. Kam parë për shkak të moshës edhe pushtetin para viteve 90 me gjithë negativitetet e mëdha që ka pasur. Po karagjoz të tillë, sharlatan të tillë, papërgjeshëm të tillë, si këta historia e Shqipërisë nuk ka parë. Sepse edhe ata para viteve 90, s'kishim demokraci, ishim diktaturë, lirit, ishim rënuar në mënyrë të tmerrshme, po së paku 5 detyrime të mëdha kur merrin para popullit, i merrin çojën deri në fund. Thosh do bëjmë këtë kurrë, do janë këto të drejta, edhe një njeri i rëndësishëm i partisë, dhe qytetar i thjesht, kur vjen për të aplikuar aty për drejtën e banesës, e merrni po një lloj. Dhe kur vini puna që ti shkeli një drejt bazike, trajtoheshin po një lloj. Pa barazi dhe poshtësi të tilla, të dëgjoj këta modele, çfarë modele të dëgjoj? Që kanë bërë Tiranën qytetin më të pajetueshëm në Europë. Indeksi Mercer që doli ishte një institucion më të rëndësishme shkencore amerikane. Edhe qyteti më i pajetueshëm në Europë. As në Ballkan nuk ka si Tirana. E për çfarë mbet ky kryetari bashkisë? Qoftë ky ka një mentalitet provincial, thotë, me që un kam xhepat e mia plot, thotë.
Edhe i mbush për ditë me para, thot. Jam i qetë, edhe rri bëj si Karagjoz atje me vesh bluzat Mickey Mouse, dhe kujton se ky është qyteti. Po jo, më refuzoj të qeverisem si kryeqytet ashtu. Do të vazhdim. Dhe kjo Tiranë, ju keni parë? Ju keni gollaj lëk të fare, keni kamerat shumë të mira, keni merë shikoni se si që dhe Tiranës vazhdojnë të mbilet me kula, mbi qkula, qile kula ngrijet, nga 24 atje, shpoj një vrim dhe pot njëtë tubacionet, njëtë instalimet, njëtë gjera, i ka shërbyrë një Tiranë nga 20-30 herë më të vogël janë mua atje. Tirana jeton mbi potencial edhe të një shpërthimi epidemik të është zakonshëm, edhe të mungese kualiteti jetë që s'ka ku të ekzistoj më, fëmijët s'kanë se ku të lozit, ju keni rritur fëmijët, ju keni hatë ku të shoni që fëmijët tuaj të ketë mundësi të shëtisni apo të i bëni, me i pasigurit të është zakonshme, shkollat e Tiranës ju keni parë, keni mori makina që do venë presin fëmijët atje se qytet ishë ki pasigurit, në vënd që turin kokën, prajnë Tiranë që vuan e lëngon, më ngrajnë si gjelin plej atje dhe plasin si bëllë. Zoti Vasili, kryetari LSI, Zonja Kuremadhi, ka dërguar një letër në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ku ka thënë ose dorëzoni mandatet deputetëve të cilët pasojnë, nuk përfaqësojnë Lëvizjen Socialiste për Integrim, ne kemi një vendim të qartë për mos u përfaqësuar në parlament. Ju shqetësojnë këta deputetë të cilët kanë marrë mandatet tashmë? Asnjë lloj shqetësimi nuk kanë për ne. Ne vetëm e thelbi letrës së Zonjës Kuremadhi është kushtetuti dhe ligji këtë thotë. U bëjmë thirrje, mos shkeni kushtetutën dhe ligjin. Ndajni mandatet si doni, tek ata që mendoni t'i ndani, puna juaj, bëhuni pjesë e një krimi të një monokrature, pra të një shteti monopartiak, se tashmë, ne nuk kemi shtet pluralist, më, është shtet monopartiak. Po, i kujtojmë qartë që këta nuk mund, nuk e përfaqësojnë Lëvizjen Socialiste për Integrim, pasi gjithë institucionet më të larta të kësaj partie kanë marrë një vendim, forca politike i ka quar të kandidojnë, sepse ky është sistemi që ka zgjedhur Edi Rama në vitin 2008. Ne kundër këtij sistemi kemi për të grevurie, ju e dini. Pra kemi në bashkëpunim me Sali Berisha atë. Jo, Sali Berisha në atë kohë ishte detyruar të votonte me Partinë Socialiste dhe votuam së bashku. Pavarësisht se ai bëri edhe një thirrje për të reflektim, po kjo s'ka në një rëndësi. Pra kemi qenë. Edi Rama donte një sistem zgjedhor ku të kishte në fletën votimit emrin e partisë dhe emrin e kryetarit, të cilin kemi edhe sot. Ju e dini, ju keni vajtur, ju keni votuar për emrin e partisë dhe kryetarit, ju keni votuar për listën e deputetëve. Absolutisht. Se këtë donte, ne kemi kërkuar biletën. Nëse ky sistem ishte i tillë, qytetarët kishte drejt, kishte listën dhe të gjithë nga deputetët e listës së shënonte atë që donte. Dhe pastaj të bëheshin llogaritë se kush mbledhte më shumë vota, ai do të shkonte në parlament. Pra dyrueshi. Megjithëse kjo s'ka ndodhur dhe megjithëse tër forumet e LSI-s kanë marrë një vendim politik, nuk mund të rrinë më në parlament kriminalizuar të kapur fryty dhe i cili ka vdekur se ekzistuari. I kujtuam këtë gjë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në raport me kushtetutën e ligjit. E zbaton, nuk e zbaton, është për njësi do ta marrë përsipër Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe sigurisht ditat kalojnë shpejt, ju e dini, do vi ditat përgjigjet një për një për të. Jemi në një situatë tani ku presim se çfarë do të ndodhë nga ana e opozitës, se cili do të jetë aksioni i radhës i opozitës, do të ketë protestë masive sërish në datën 16, do të ketë protesta çdo ditë. Së pari ka një gjë. Përse ka protestave dhe reagimeve, to edhe në pandalshme. Ju do të ketë përdit protesta? Fal, ju më përmendët dje, një pyetje, dy pyetje më parë, më folët për festën e verës në Tiranë, apo jo? Po prisja sigurisht me shumë qetësi që të më pyesnit, po ata fëmijët i patët i para ministrisë? I pamë, i kishim në lajmet ditën e ditshme. Që ishin, po mi pra, pikërisht, edhe pat 130 atje që kishin një simbolik të caktuar brenda ditës verës, pra edhe dje që ditë protestë. Çdo ditë do ketë proteste nga më të mëdha deri më të larmishme. Tani unë kam një pyetje të madhe për të bërë. Për gjithë botën mediatike, jo për ju personalisht, se s'mund të drejtohem juve personalisht. Opozita është atje, shqiptarët janë atje, po media shqiptare kanë mund të vazhdoj të rrinë në llogaritë e kapjes, së qeverisë, do rrinë me ato kockat që i hedh qeveria si gjithë e Sali Protopapa, që i thënë nga i kockat tyre në qëse mbani mund në atë filmin e famshëm shqiptar, apo do bëhet si kolekteve të ZDF-s, si kolekteve të Washington Postit, të Al Jazeera-s e tjerëve. Kjo është pyetje e madhe për shoqërinë, sepse nuk është që po ndërtojmë, por i bëjmë republikën e cila ka ardhur, sepse ju e dini ne s'kemi sistem gjyqësor. Ju s'keni ku të ankoheni fare. Biznesi juaj po shoqërsin më të madhe po të bëjë skamë që ka të lartë, që ka të kushtetuese. Sa ankoheni dot? Ju s'keni si qytetarë inspektorë të përgjithshëm drejtësisë, vendi vetëm ku mund të çoni ankesa. Ju sot sa ankoheni dot? Bëni çfarë doni. Po shoqërsin më të madhe mund të ndodhin. Mund të grabisin çfarë doni. Çfarë doni ju s'keni ku të ankoheni. Sot Shqipëria është pas sistem drejtësie. Pra një nga tre shtyllat kanë
parlamenti ka vdekur, ne kjo sot kemi Republikë Qeveritare. Pra në vend të Republikës Parlamentare kemi Republikë Qeveritare me një parti. Pra atë pluralizmin që për cilin janë ruptuar dhe kanë sakrifikuar kushtet disa njerëz para 90-s, po dhe shumë të tjerë mbas 90-s, ka rënë tokë. Pra kemi një republikë, një shtet i cili s'ekziston më, është shtet në duart e një të marrë, i cili përpiqet të rridhë një ditë dhe një javë dhe 10 ditë dhe pikë mbaroi. Kaq, se kaq me javë me ditë është kjo punë. Prandaj gjithë nga pritet, nga populli, nga media, nga pritet. Të gjithë bashkë. Gjithë bashkë populli ka thënë fjalën e tij. Më mbrapa nga gjithë media shqiptare, më mbrapa nga gjithë. Për hallin e saj. Përveç raportimit të pasurimit, çdo media që do humbas besueshmërinë, ka do ketë një raport me sikushmërinë me popullin e vet, se populli do ta refuzojë. Asnjë nuk ka ngjetrit humbas kohën me media që tregojnë të vërtetë. Unë pare nuk kam kohë, kurse njerëzit e thjesht aq më pak kanë kohë. Kështu që sot është në provë integriteti i të gjithëve. Integriteti politikan, politikanët e opozitës tregojnë integritet shumë të lartë, morën distancë të prerë. U larguan, morën një vendim historik, populli morën një vendim historik, po bën pjesë, është ai që po jep protestave cilat as imagjinonte, as më optimisti nga jutë medias. U kam pas mundësi të diskutoj me ju këtu dhe u kam thënë, do jeni jashtëzakonshme, sigurisht me një zë të vogël brendshëm dhe ju, nuk e kam për kritike, kam për të dhënë dhe muhabetit të ritëm, edhe ju keni pasur mosbesim, sigurisht kjo e thot që të motivoj njerëzit e më the tash, po e kisha bindje, dhe kur më pyesin si do jetë jashtë marsh, dhe isha shumë me madhe, thoshe dhe ashtu rezultoj, pse kisha, dhe këtë se kisha për mashtrim, po është vlon një zëmërat shoqërore, sepse ka një gjë dhe këtu duhet dhe të mbyll, për gjithjen time. Nuk ka asnjë shtresë shoqërore të popullsisë të qetë. Nuk janë biznesi vogël është në hall, mjekët janë në hall, mësuesët janë në hall, të rinj Al-Jazeera jepte shifra të tronditse që mbi 60% e të rinjve duhet ikën dhe kanë ikur. Kam diskutuar në çdo studë, ta them në të gjitha studet nga 10 herë do ta them. Kemi minoritetin, kemi emigracionin e minorenëve më të tmerrshëm që ka ekzistuar në Europë dhe në historinë e Shqipërisë. Pra kemi një shoqëri që e lëngon e tëra, e cila do zgjidhje, e cila do përgjegjshmëri, do seriozitet dhe shtet drejt. Kaq. Nëse populli ka reaguar, opozita ka reaguar, media çfarë duhet të bëjë? Të shohin. Nëse deri tani kishte ngelur dhe çështja më. Jo, të shohin se ç'ndodh, se në çfarë mall ndodhet Shqipëria dhe të kuptojnë që Shqipëria nuk është më demokraci, është një autokraci, një monokratur. Pra, kemi vetëm nuk keni qenë të kënaqur nga pasurimi që ka bërë media për protestat e opozitës. Nuk kam mund vërejtje, un kam thirrje që njerëzit e medias të mendojnë dhe si qytetar. Okay. Pra kuptimi jo të mbështesin njërin apo tjetrin krasi ka një hall të madh se po mbështesim këtë apo këtu si çështë të mbështesësh opozitën më të mos ta mbështesësh. Opozita ka thënë se këtë erdhi institucione aty quhet mekanizmi institucional që është parlamenti. Ktu është problemi që ka një lëngat të madhe të një shoqërie të tërë me të gjitha shtresat e veta. Falë u bëri pyetje. Ju shqetësoni ju që një vend i varfër ku intal të tërë me qumësh derdhë në rrugë? Po kush e bëri opozita e bëri? Po jo, më i bëri një hall të tillë që i ka çuar ti Kusman më. Ku hidhen tonelata të tëra me mollë hidhen rrugë. Sa është kjo Shqipëria? Sa Rusia, sa Amerika, sa Kina është që ka pasuri pa fund? Po ka që ka. Pra ka një gjithë janë një linga të madhe. Faleminderit, ishte shumë kënaqësirë, gjithmonë kënaqësi ti është me mua në studion 7.5. Ditë sa më të mbarë dhe javë të mbarë. Kjo është gjithçka e përgatitur për emisionin 7.5 edhe për ditën e sotme, ne do takojmë sërish nesër në po të njëjtën orë, kalofshin një ditë sa më të mbarë, miropafshim. Për të parë më shumë video të programit ton, regjistrohuni tani në YouTube.